Mirëmëngjesi të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 9 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Kuvendi i Kosovës mban sot seancë plenare. Në renditë është propozimi 40 deputetëve për caktimin e komisionit hetimor parlamentar lidhur me menaxhimin e krizës energjetike nga qeveria. Pastaj shqyrtimi i dyti projektligjit për mbrojtjen e sekreteve tregtare, zgjedhja e një antarit të bordit të Radio Televizion të Kosovës nga radhët e komuniteteve tjera jo shumic, zgjedhja e tre antarve të këshillit gjyqësor si dhe formimi organit për zgjedhës të pavarur për zgjedhjen antarve të organit shqyrtues të prokurimit. Në një ceremoni në katedralen komptare në Washington, i është dhënë lamtumira e fundit ish sekretarës Albright. Në fjalimin e ti, presidenti Joe Biden tha se shekulli 20 dhe 21 nuk kishte mbështetëse më të madhe se Madeleine Albright, ndërsa ish presidenti Bill Clinton, i cili edhe emroi atë sekretaret shtetit, e kujtoi udhëtimin me të në Kosovë në përvjetorin e 20 të ndërhyrjes së NATO-s. Clinton tha se trashëgimia e saj për kontributin në Kosovë e Bosnjë, por edhe gjetiu, do të nderohet. E presidentja e Kosovës Vjosa Osmani dhe kryeministri Albin Kurti morën pjesë në ceremoninë martore të sekretares amerikane Madeleine Albright. Presidentja tha se do të jenë përgjithmonë falënderues ndaj sekretares për kontributin për t'i dhënë fund gjenocidit në Kosovë. Osmani shtoi se sekretarja Albright e njohu dhimbjen e popullit të Kosovës. Miqësinë me Amerikën e kemi të përjetshme, siç do të kemi kujtimin për sekretaren Albright, ka shkruar presidentja Osmani. Me presidentja Vjosa Osmani dhe kryeministri Albin Kurti gjatë ceremonisë përkujtimore në Washington, kanë takuar edhe sekretarin amerikan të shtetit Antony Blinken. Zyra nga presidenca dhe qeveria kanë njoftuar se gjatë qëndrimit në Washington, presidentja dhe kryeministri do të realizojnë edhe takimet të tjera me zyrtarët amerikanë. Vazhdojmë me lajmet të tjera, 1617 persona vazhdojnë të jenë të zhdukur nga lufta e fundit në Kosovë. Në ditën e të pagjeturve u përkujtuan edhe ata të cilët as pas dy dekadash nuk dihet asgjë për fatin e tyre. U kërkua punë më e madhe institucioneve që të gjenden eshtrat e tyre dhe kriminelet të dalin para drejtësisë. Presidentja Osmani në ditën kombëtare të pagjeturve, e cila përkon me datën e masakrës së Mejes, ka thesuar se kjo ditë është përkujtim, pritje e ankth për familjarët dhe shtetin e Kosovës. Edhe kryeministri Albin Kurti ka shkruar në Facebook se s'do të ketë asnjë vonesë dhe harresë, për ndryshe vihet mbi baza të dyshimta çdo ardhme. Në Mej, homazhe kanë bërë dhe kryetari i kuvendit Glauko Njufca dhe kryetaret e partive opozitare. Më 27 prill 1999, vetëm në Mej e Korenic, u ekzekutuan rreth 400 civil shqiptar, në mesin e të cilëve pleq e fëmijë. E në shënim të ditës së të zhdukurve të Kosovës, zyra e kryeministrit ka ndriçuar ndërtesën e qeverisë me numrin e personave që konsiderohen të zhdukur dhunshëm gjatë luftës në vendin ton. Duke nxjerrë në dritë krimin ndaj popullit ton, ne mund të shtyjmë ndërgjegjen ndërkombëtare të kërkojmë pastrimin e ndërgjegjes shteteve agresore dhe gjenocidale, ka shkruar kryeministri Albin Kurti. Ministra për Evropë dhe Punë të Jashtme e Shqipërisë Olta Gjashka në fjalën e saj në mbledhjen e Këshillit të Sigurimit të OKB-s për llogaridhënien për krimet në Ukrainë organizuar nga Shqipëria dhe Franca tha se është shumë e rëndësishme që bota të dëgjojë atë që po ndodh në Ukrainë. Gjashka përmendi edhe spastrimin etnik që ndodhi para 23 vitesh në Kosovë nga forcat serbe, duke thënë se kushdo që kryen krime duhet të përgjigjet para drejtësisë. Në vitin 1999, vendi im strehoj 500.000 familje që kishin ikur nga lufta brutale dhe fushata e spastrimit etnik në Kosovë. Thellë në memorien time nga ajo kohë ka mbetur ajo ndjenja e pafuqisë për të ndaluar atë që po ndodhte, duke besuar fort se kushdo që po i kryente ato krime të tmerrshme duhej të paguante.
Kjo ndjenjë u rizgjua tek unë dhe tek shumë njerëz në Shqipëri dhe në mbar botën, kur nga Ukraina u shfaqën imazhet e tmerrshme, ku krime të tilla po kryeshin parasyve tanë kundër njerëzve të pafajshëm, në një vend që nuk ishte bërë asgjë për të provokuar sulmin kundër ti. Çdo vend që përpiqet të ndërhyjë në luftën e Ukrainës do të përballet me një përgjigje rufej të shpejt, ka paralajmëruar presidenti rus Vladimir Putin. Presidenti rus Vladimir Putin paralajmëroi për hakmarrje të rrufeshme nëse vende të tjera ndërhyjnë në Ukrainë, ndërsa liderët evropian akuzuan Rusinë për shantazh lidhur me ndërprerjen e furnizimit me gaz. Rusia u ka thënë Shteteve të Bashkuara të ndalojnë dërgimin e armëve në Ukrainë, duke thënë se dërgesat e mëdha perëndimore të armëve po ndezin konfliktin. Duke u drejtuar ligjvënësve në Shën Petersburg të mërkurën, Putin ka thënë se perëndimi donte ta ndante Rusinë në copa të ndryshme dhe akuzoi atë se e shtyu Ukrainën në konflikt me Rusinë. Nëse dikush synon të ndërhyjë në ngjarjet në vazhdim nga jashtë dhe të krijojë kërcënime strategjike për Rusinë që janë të papranueshme për ne, ata duhet ta dinë se sulmet tona hakmarrëse do të jenë të rrufeshme. Ne kemi të gjitha mjetet për këtë, gjëra që askush tjetër nuk mund të mburrët se i ka tani, dhe ne nuk do të mburrëmi, por do t'i përdorim nëse është e nevojshme dhe dua që të gjithë ta dinë këtë. Vsi instrumente. Ndërsa Rusia shtyn sulmin e saj ushtarak në Ukrainën lindore dhe jugore, beteja e saj ekonomike me perëndimin kërcënon furnizimet me gaz në Evropë dhe po godet ekonominë ruse, ndërsa po lufton me krizën më të keqe që nga rënja e Bashkimit Sovjetik më 1991. Pushtimi rus i Ukrainës filloi me 24 shkurt, duke kthyer shumë qyteza e qytete në rënoja dhe duke detyruar më shumë se 5 milion njerëz të ikin jashtë vendit. Të nderuar shikues, ndoqët lajmet në RTK bashkë me ekipin realizues, ju falenderojmë për kohën që ndatë me ne. Mirupafshim.